Jemi falendërues Perëndisë për këtë ditë. Ashtu siç jemi falendërues Perëndisë për javën që kaloi. Për gjitha gjërat që ai kishte përgatitur që ne të ecnim në to. Dhe shpresoj që ecja jonë ka qenë denjë. Dhe me ecjen tonë kemi nderuar emrin e Perëndisë tonë. Edhe ndërsa jemi fjalë, në fakt le të shkojmë përpara Perëndisë, le ta bekojmë emrin e Tij. Po Perëndi, kjo është fjala jote, sot dhe ne duam t'i kushem vëmendje asaj. Zot Perëndi, ashtu siç sapo kemi lexuar, që ti sundon edhe bota le të dritet, Zot Perëndi, por ti sundon me drejtësi, në fakt ti logisht gjykosh kombet me drejtësi. Ja ku është shprehur drejtësia jote, pikërisht në kryq, o Perëndi. Le të konsiderojmë kryqin sot, le të konsiderojmë lajmin e mirë që Perëndia ka për neve sot, duke të bekuar ty, i bekuar që është ti, Zot. Amen. Amen. Për shqiptarët besoj që është e qartë situata që ne po kalojmë, nuk e di sa nga amerikanët kuptojnë se çfarë po ndodh në Shqipëri, por e di që po t'ju pyesja nëse situata që po kalojmë është e vështirë, besoj që do të bini dakord që situata është e vështirë. Nëse i ju pyesja nëse vendi jon ka nevojë për ndryshim, edhe me këtë patjetër që askush nuk mund të thojë që nuk kemi nevojë për ndryshim. E ka dy lloje ndryshimesh në fakt. Ka nevojë ndryshim rrënjësor për ata që nuk njohin Perëndinë dhe ka ndryshim në shënderim për ata që njohin Perëndinë. Nëse ju pyesja se kisha jon, kisha e Hirit pra, kisha e Zotit, ka nevojë për ndryshim, edhe këtu jam i sigurt që do të bini të gjithë dakord. Por pyetja do shkojë edhe pak më thellë, sepse do vi pikërisht tek juve, nëse do ju pyesja nëse ju keni nevojë për ndryshim, cila do të ishte përgjigje. Edhe këtu jam i sigurt që gjithashtu do thonit, po, nuk ka asnjëri i cili nuk ka nevojë për ndryshim. Nëse flasim për çfarë ndryshimesh, atëherë do të hapim një debat pak më i gjerë, por nuk do shkojmë atje. Sepse do doja t'ju përqendroja vëmendjen tuaj sot në një aspekt të jetës tonë krishtere. Pikërisht tek adhurimi. Dhe bëhet fjalë për adhurimin e përbashkët. Adhurimin në tërësi dhe adhurimi i përbashkët patjetër që kanë një lidhje. Dhe është, si thua, shkojnë paralel, nuk kanë një ndarje. Por ne do të përqendrohemi sot pikërisht tek adhurimi i përbashkët. Por doja t'ju tregoj një histori në lidhje me Ravit Zakaria, nuk e di sa për jush e dëgjoni, tregon një histori të tillë. Ndërsa shkon dhe predikon në Ungjillin në vende të ndryshme, ishte në Kolumbi. Dhe Kolumbia është një nga ato vende të cilat ka mjaft probleme. Luftë civile e cila vazhdon për mjaft kohë, mjaft gjatë. Edhe mjaft njerëz kanë vdekur, rreth 250.000 besoj nga kjo luftë civile për shkak të drogës. Dhe tregon se vjen një qeveritar mjaft i lartë për të atakuar Rabin. Në fakt ishte atje për të ndarë Ungjillin me njerëz të qeverisë në Kolumbi. Por ky person kishte një histori të veçantë sepse ishte personi i cili kishte futur në burg një nga krerët e drogës atje në Kolumbi dhe tashi ky person ishte liruar nga burgu dhe jeta e këtij qeveritari ishte në rrezik. Në fakt rrethohej me bodyguard, por personi që kishte sjell këtë qeveritar tek Rabi ishte pikërisht një i ri, i cili gjithashtu kishte qenë i përfshirë me drogë. Kishte qenë bodyguard i njërit prej atyre që dëtonin trafikun e drogës. Por Perëndia e kishte shliruar nga kthetrat e kësaj lloji jete, e kishte, si thua, vënë jetën e tij në vend me Perëndinë, dhe tashi, ndërsa ky qeveritar kishte pyetje dhe kërkonte çfarë zgjidhje ka për vendin tonë, ky djalosh e dëgjon dhe thot, di unë dikë, në cilën mund të adresoj që mund të jap përgjigje ty për pyetjet që ti ke. Kështu që e merr qeveritarin dhe e çon pikërisht në hotelin kur Rabi po qëndronte. Dhe patjetër i shoqëruar me bodyguard. Dhe ndërsa shkon e takon, biseda pak a shumë merr këtë lloj fokusi. Nuk di se çfarë të bëj sepse përgjegjësia është kaq e madhe, por
nuk gjej asnjë lloj zgjidhje për këtë vend. Dhe Rabi e shikon qeveritarin dhe i thot, kam një pyetje për ty. A i ke zgjidhur ti problemet e tua personale? Dhe i thot, jo. Thot, a të shiron që të merremi fillimisht me këtë problem? Dhe i thot, po. A ke nevojë për ndihmë? Fati ofron ndihmë dhe thot, po. Dhe shpikërisht aty që ndan ungjillin me këtë person dhe ky person kthehet tek Perëndia. Dhe pse e tregova këtë histori? Ndërsa ne kërkojmë që ky vend të ndryshojë, ndërsa kërkojmë që kisha të ndryshojë, dua t'ju kujtoj këtë. Perëndia mund ndryshojë një vend duke filluar nga një person. Perëndia mund ndryshojë një kishë duke filluar edhe nga një person. Perëndia do që të na ndryshojë gjithë secilin prej nesh. Por realiteti më i afërt i ndryshimit, vëllezër dhe motra, nuk gjenden jashtë nesh, nuk janë të tjerët, okay? Realiteti më i afërt, më i thellë, në cilin Perëndia do që të punojë, jemi pikërisht neve. Dhe me këtë princip, me këtë parim dua që ta shikojmë ndërsa i përqasemi adhurimit. Realiteti më i afërt, fjala e Perëndisë, e cila nuk është larg, është këtu, siç kemi lexuar herën e kaluar, është pikërisht për mua, për ty, jo për të tjerë. Okay? Adhurimi. Njeriu kohë moderne adhuron punën e tij, punon, luan, punon tek loja e tij dhe luan tek adhurimi i tij. Duket sikur asgjë nuk është në rregull, gjithçka është bërë lëmsh. Nëse do të flasim për adhurimin e përbashkët, ne përdorim termin shërbes adhurimi. Për të përshkruar çfarë ne bëjmë nëse mbledhemi së bashku si besimtarë krishterë. Përpyetja është, a i përqaset gjithë secili prej nesh kësaj shërbese me një fokus të vetëm? Dhe cili do të ishte ky fokus? Marrja pjesë në adhurimin e Perëndisë tonë. Pra edhe një herë, nësa kemi ardhur sot këtë mëngjes, le të shqyrtojmë vetë tona cili ishte fokusi ndërsa kemi ardhur sot këtë mëngjes këtu. A ishte adhurimi i Perëndisë? A e kupton gjithë secili prej nesh natyrën e adhurimit? Elementet që përfshihen në adhurim. Në mënyrë që gjithë secili prej nesh ketë mundësi të vlerësojë, nëse ne si kish po adhurojmë në një mënyrë që e kënaq Perëndinë, pra a i kuptojmë natyrën e adhurimit, a i kuptojmë elementet, dhe për këtë do të flasim sot. Çdo krishter duhet kuptojë dhe të praktikojë këtë adhurim biblik, sepse Perëndia na urdhëron që ta bëjmë një gjë të tillë. Në fakt, adhurimi i tillë, adhurimi i vërtet, është vërtetim i shpëtimit që ne kemi marrë. Kur zemra jon gufon, kur zemra jon vjen dhe mezi preqet si thuaç të bashkohet me trupin e kishës për të adhuruar Perëndinë, tregon që vërtetohet që shpëtimi që ju keni marrë është i vërtet. Dhe në fakt mungesa e adhurimit mund tregojë që zemra jon nuk është aty ku duhet përpara Perëndisë. Po të hedhim një vështrim të shpejt, mbi adhurimin pikërisht nga fjala e Zotit, do të shikojmë që jetët e njerëzve të perëndishëm, në të gjitha epokat që përshkruhen, në gjithë historinë e Biblës, mund të shohim që ato karakterizohen, pra jetët e këtyre njerëzve karakterizohen në mënyrë të vazhdueshme nga adhurimi i vërtet, i sinqert i vërtet. Jo vetëm i sinqert, por i vërtet, atë çfarë Perëndia kërkonte. Abeli i ofroi Perëndisë me besim atë çfarë ai besonte që
Perëndia donte dhe prandaj u cilësua I drejt përpara Perëndisë, ndryshe nga vllai I tij. Gjithashtu Noeu, posa doli nga barka, pasi përmbytja kishte përfunduar, ngriti një altar përpara Perëndisë, e adhuroi atë dhe ofroi oferta sakrifica nga kafshët e pastra dhe zogjt e pastra që kishte marrë, duke adhuruar Perëndinë. Ju kujtohet era e këndshme që u ngrit lart dhe Perëndia premtoi që nuk do ta përmbysë më tokën, megjithëse dëshirat e njerëzve që në fëmijëri janë të liga. Abrahami u thirret nga Perëndia dhe gjatë ecjes së tij, aty ku ai ndalonte, ngrinte një altar dhe thërriste emrin e Perëndisë duke I ofruar adhurim Perëndisë. Historia e popullit Izraelit, I cili u instruktohet mjaft të mirë, zgjidhet nga Perëndia pikërisht për të treguar lavdinë e Perëndisë së vërtet ndër kombeve, për ta bërë të njohur emrin e Perëndisë së vërtet ndër kombeve. Dhe I jepet fillimisht tabernakulli, I cili ishte vendosur në mes të kombit të Izraelit, rreth tij ishin pritërinë dhe pastaj levitët, të cilët shërbenin dhe pastaj të gjitha fiset, të cilët adhuronin duke u drejtuar nga tabernakulli I Perëndisë, por kur thritej I gjithë kombi I Izraelit, kjo ishte çfarë ndodhte, adhurimi I vërtet I drejtohej Perëndisë. Dhe më vonë tempulli, për cilën u deshën mjaft instruksione, si për tabernakullin edhe udhëzime, pra edhe për tempullin që të ndërtoheshin, sepse ishte e rëndësishme për Perëndinë se si kombi I Izraelit do të adhuronte. Dhe në fakt edhe tabernakulli edhe tempulli ishin në mesin e kombit, në mesin e adhurimit të kombit të Izraelit. Dhe është e qartë që kjo vazhdon dhe historia e kishës së hershme edhe e kishës në testamentin në Dhjetën e Re nuk është që është ndryshe. Nuk është që adhurimi ynë ka ndryshuar nga adhurimi I Dhjetës së Vjetër. Perëndia është I njëjtë. Adhurimi që ai kërkon është I njëjtë. Kështu që le të konsiderojmë në fakt çfarë lloj adhurimi Perëndia do. Sepse populli I Izraelit Perëndia popullin e Izraelit e bekonte ose e ndëshkonte pikërisht në bazë të adhurimit që kombi ofronte. Në librin e fundit të Dhjetës së Vjetër, I cili është Malakia, kemi shumë urdhërime lidhje me adhurimin të cilin kombi I Izraelit ofronte, të cilin Perëndia nuk e pëlqente. Janë të paktën 3 paralajmërime. Por lexojmë pikërisht në fillim, kapitulli I parë, vargu 6 deri në 10, ja çfarë thot Perëndia me anë të Malakijës. Një birë nderon të atin dhe një shërtor Zotin e tij. Nëse unë pra jam ati, ku është nderi im? Dhe nëse jam Zot, ku ma kanë frikën? Ju thot Zoti ushtrive juve, priftërive që përbuzin emrin tim dhe megjithatë thoni, si e kemi përbuzur emrin tënd. Ju ofroni mbi altarin tim ushqime të ndodhura dhe megjithatë thoni, në ç'më mënyrë të kemi ndodhur? Ushqimet, ofrimet nuk kanë në ndryshim me adhurimin sot, okay? Kjo është aq reale saq ishte edhe në kohën e Malakijës. Kur thoni tryeza e Zotit është e përbuzshme. Kur ofroni për flijim një kafshë të verbër, a nuk është keq? Kur ofroni një kafshë të qartë ose të sëmur, nuk është keq? Paraqite pra te qeveritari yt, a do të jeti I kënaqur prej teje? Do të pranoj me kënaqësi? Thot Zoti I ushtrive. Tani pra, kërkoni favorin e Perëndisë që ai të ketë mëshirë për ne. Duart tuaja kanë bërë këtë, a do t'ju pranoj vallë me kënaqësi, thot Zoti I ushtrive? O sikur të paktën dikush prej jush t'i mbyllte dyrën, atëherë nuk do ta ndizni zjarrin kot. Sakrificat nuk do të ofroheshin kot. Adhurimi nuk do të ishte I kot në këtë sallë ose në gjithë vendin. Atëherë nuk do ta ndizni zjarrin kot mbi altarin tim. Unë nuk kam asnjë kënaqësi me ju, thot Zoti I ushtrive.
dhe as që pëlqej çfarëdo oferte nga duart tuaja. A shihni një paralelizëm, mundohet që ta sjell, por pikërisht ndërmjet ishte adhurimi që Perëndia kërkonte në dhjetën e vjetër dhe është adhurimi që Perëndia kërkon sot dhe është e njëjta gjë. Ashtu siç ofertat mund të jenë të qala, të smura, adhurimi jon mund të jetë i qal, i smur. Le të vazhdojmë të konsiderojmë veten tonë, adhurimin me cilin vinim përpara Perëndisë. Edhe një herë, me themelimin e kishës në dhjetën e re, thelbi i adhurimit për trupin e Krishtit është i njëjtë, nuk ka ndryshuar. Kështu që çdo besimtar ka një detyrim që të njohë rëndësinë e adhurimit dhe ta praktikojë atë në mënyrë të vazhdueshme. Sepse Zoti jon kur u tundua nga djalli, tha është shkruar. Adhuro Zotin Perëndinë tënd dhe shërbeji vetëm atij. Adhuro Zotin Perëndinë tënd dhe shërbeji vetëm atij. Cili është thelbi i adhurimit? Edhe nuk dua të zgjatem gjatë sepse dua tek pikat e fundit e cilat janë, mendoj, shumë të zbatueshme për neve, do doja të kaloja më tepër kohë. Cili është thelbi i adhurimit? Do t'i bëj pak shkurt. Thelbi i adhurimit është ky. Perëndia ka treguar lavdinë e tij. Okej? Perëndia ka treguar lavdinë e tij, e cila është palosur në ne. Është e dukshme. Është e dukshme në gjithçka që Perëndia ka krijuar, sepse, si thuash, siç themi ne, bën mu kur kemi një fat të cilin nuk mund ta anashkalojmë, e gjithë krijesa i jep lavdi Perëndisë. Nuk mund ta anashkalojmë. Në krijesën e tij Perëndia ka treguar lavdinë e tij dhe gjithashtu edhe në karakterin e tij dhe në mënyrë të veçantë karakteri i tij shpaloset në fjalën e tij, por në mënyrë të veçantë tek Krishti. Dhe pyetja është si reagojmë ne ndaj kësaj, ndaj lavdisë së Perëndisë, ndaj karakterit të tij, ndaj gjithçka që ai ka krijuar, a reagojmë me nderim dhe respekt? Në fakt, fjalët mund të vazhdojnë sepse nderim dhe respekt nuk janë mjaft për të përshkruar. Domethënë përgjigjen tonë përpara Perëndisë mund të vazhdojmë me fjalë të tilla si frikë nderuese, sa prej jush kur bie tërmet, dridhet. Mos më thoni që ka është dikush këtu që nuk dridhet kur bie tërmet. Pse dridheni kur bie tërmet? Sepse është ajo frika e cila diçka mund shkojë keq. Dhe është pikërisht një frikë e tillë që është si thua, e ka të bëjë me, domethënë me ashtu, por nuk është e tillë frika ndaj Perëndisë. Frika ndaj Perëndisë është kur Perëndia shfaqet, cili do jetë reagimi yt, cili do jetë reagimi im. Admirim mund të jetë për ulje, mund të jetë lavdërim, dhe gjitha këto janë sinonime, të gjitha kanë të bëjnë me adhurimin, të gjitha janë reflektime se çfarë ndodh kur lavdia e Perëndisë shfaqet. Perëndia kërkon për nesh që të përfshihemi në adhurim personal, por kjo si një mënyrë jetese. Por ai gjithashtu do që ne të adhurojmë edhe si bashkësi besimtarësh. Adhurimi i Përbashkët ka qenë gjithmonë njësoj i nevojshëm si ai personal. Në fakt shkojnë paralel. Pra nuk mund të zëvendësoj personali të Përbashkëtin as i Përbashkëti personalin, të dy komplementojnë njëri tjetrin. Dhe pikërisht në lidhje me adhurimin e Përbashkët duam që të flasim sot. Dhe duam të shikojmë tre gjëra. Cili është fokusi i adhurimit të Përbashkët?
Cili duhet jetë reagimi i dur i pjesëmarrësve në adhurimin e përbashkët? Dhe cilët janë elementet përbërës të këtij adhurimi të përbashkët? Le të shohim me radhë. Le të shohim cili është fokusi i adhurimit të përbashkët. Javën e kaluar kemi lexuar Psalmin 95 dhe sot kemi lexuar nga Psalmi 96. Të dyja këto psalme janë mjaft të njohura për shkak të thirrjes që bëjnë për të adhuruar, për shkruar të adhuruar së bashku Perëndinë. Dhe tek Psalmi 95 vargjet 6 dhe 7 thonë: "Ejani të adhurojmë dhe të përkulemi, të gjunjëzohemi përpara Zotit që na ka bërë, sepse ai është Perëndia ynë dhe ne jemi populli i kullotës së tij." Dhe kopeja për të cilin ai kujdeset. Dhe Psalmi 96 vargu 8 thotë: "Jepini Zotit lavdinë që i takon emrit të tij, qojini oferta dhe ejani në oborret e tij. Bini përmbys përpara Zotit në shkëlqimin e shenjtërisë së tij. Dridhuni para tij, o banor të gjithë tokës." Le të reflektojmë pikërisht mbi këto dy pasazhe që sapo lexova. Kë thret psalmisti që të shkojmë dhe të adhurojmë? Para kujt duhet të përulemi? Para kujt duhet të gjunjëzohemi? Kush është ai që na ka bërë? Kush është ai që kujdeset për ne? Kujt i japim lavdi? Kujt i çojmë oferta? Para kujt bijem përmbys? Kush është ai që shkëlqen në shenjtërinë e tij? Para kujt duhet të dridhemi? Perëndia. Fokusi i adhurimit të përbashkët është pikërisht Perëndia. Pyetja mund të jetë: pse? Pse vetëm Perëndia është i denjë për adhurimin tonë? Shpresoj që gjithë secili kemi një përgjigje për këtë, por le të reflektojmë pikërisht mbi atë që kush ai është? Kush është emri i tij? Pse i takon vetëm atij lavdia? Pse vetëm Zotit, Perëndisë tonë, i takon lavdia? E do ta shikojmë pak, si thua më hollësisht pak më vonë. Por qëllimi i fokusi i adhurimit është Perëndia dhe qëllimi jonë është që t'i sillim atij lavdi dhe kënaqësi. Kështu që gjithçka tjetër, që do thotë, dëshirat tona, emocionet, vështirësitë që mund të jemi duke kaluar, mungesat që mund të kemi, pra po kalojmë kohë të vështira edhe nga ana fizike. Këto në fakt duhet kalojnë në plan të dytë. Jo se Perëndia nuk interesohet për neve, por adhurimi i Perëndisë do të thotë lavdia e tij është shfaqur ndër ne dhe ne reagojmë para tij në një mënyrë nderuese, respektuese, lavdëruese. Do thotë që gjithçka tjetër në fakt, të gjitha ato që përmenda, dëshirat, emocionet, kalojnë në plan të dytë dhe nuk është se nuk janë të rëndësishme, por janë të rëndësishme vetëm për faktin sepse Perëndia mund të përdorë të gjitha ato që ne po kalojmë pikërisht për t'i dhënë edhe më tepër lavdi emrit të tij. E kuptoni? Thelbi, fokusi i adhurimit është Perëndia. Nuk jemi ne, është Perëndia. Por fatkeqësisht ne shpesh I ofrohemi adhurimit me fokusin në diçka tjetër, në vend të Perëndisë, si person. Perëndisë si person dhe lavdisë së tij, lavdinë që ai ka shfaqur. Por nëse duhet të ofrojmë një adhurim biblik, duhet të përqendrojmë mendjen dhe zemrën tonë tek ai për të cilin jemi mbledhur të nderojmë. Dhe kemi një pjesë të thonjes, të cilën unë do ta lexoj pak më të plotë. Donald Whitney thotë:
sa më shumë që fokusohemi tek Perëndia, aq më shumë kuptojmë dhe çmojmë se sa i denjë është ai. Ndërsa e kuptojmë dhe e çmojmë këtë fakt, ne nuk mundet veç se të reagojmë ndaj tij. Ashtu si një perëndim dielli i papërshkrueshëm, apo një pamje mbreslënse nga maja e një mali të lartë, shkaktojnë emocione spontane në ne, të cilat vinë në mënyrë, si thua, spontane. Në të njëjtën mënyrë, nuk është e mundur që të përballemi me lavdinë e Perëndisë dhe të mos reagojmë në adhurim. Në qoftë se do ta shihni të Perëndinë në këtë moment, ju do ta kuptoni plotësisht se sa i denjë është ai për adhurim. Pra edhe një herë, po ta shihni të Perëndinë pikërisht tash, do ta kuptoni se sa i denjë është ai për adhurim dhe ju instinktivisht do të binit me fytyrë për tokë dhe do të adhuronit atë. Perëndia është fokusi i adhurimit tonë të përbashkët. Por ne mund të jemi duke bërë gjëra në adhurimin e përbashkët. Pyetja është, a mund të jemi duke adhuruar për shkak sepse po bëjmë këto gjëra? Ti mund të jesh duke kënduar i shenjtë, vazhdon në të njëjtën paragraf, por në qoftë se nuk je duke menduar rreth Perëndisë, ndërsa po i këndon këto fjalë, pyetja është, a je duke adhuruar? Ti mund të jesh duke dëgjuar dikë që po lutet. Ju mund të jeni duke dëgjuar në fakt pikërisht në këtë moment atë çfarë unë po them. Atë çfarë Perëndia shpresoj që po them. Por në qoftë se nuk je duke menduar rreth Perëndisë dhe rreth këtyre të vërtetave se si këto të vërteta aplikohen në jetën tënde, pyetja është, a jemi duke adhuruar? Dhe në fakt përgjigjja është, jo, nuk jemi duke adhuruar. Në qoftë se Perëndia është lënë jashtë kësaj tabloje, nuk është adhurim. Sepse ai është fokusi i adhurimit, edhe personal, edhe të përbashkët. Perëndia. Amen. Pyetja tjetër që kishim është cili duhet të jetë reagimi i dur i pjesëmarrësve në adhurimin e përbashkët. Jetojmë në një kohë kur jemi të rrethuar nga stile jetese, kultura jetese, që siç mund t'i quajmë, të kësaj bote. Edhe njëra prej tyre është edhe kultura, stili i konsumatorit. Okay? Gjithçka shihet si, domethënë njerëzit shihen si konsumues, edhe konsumator, edhe gjithçka që ofrohet është për të kënaqur ata, edhe konsumatori mund të jetë i kënaqur ose jo i kënaqur. Dhe pyetja është, a është e mundur që një gjë e tillë të mund të gjejë vend të futet, si thuash, edhe në adhurimin në kish? Si mendoni? Po, në fakt është fatkeqësisht, është e vërtetë që mund futet në adhurimin tonë. Edhe vjen si e tillë, mund vi në pohime pozitive, që mund themi për shembull, isha në shërbesën e adhurimit sot, u kënaqa shumë. Predikimi ishte tamam për mua. Muzika ishte e mrekullueshme. Okej? Cili është problemi me këto thonje? Gjithçka rrotullohet rreth meje nëse unë po kënaqem me atë çfarë është ofruar. Dhe Perëndia është lënë jashtë tablos. Perëndia nuk është aty. Por mund vinë edhe në formë negative. Më mirë kisha bërë diçka tjetër sot, do kishte qenë një shfrytëzim më i mirë i kohës se sa shkova në shërbesën e adhurimit. Predikimi nuk ishte shumë bindës. Muzika, nuk e di, këngët që këndojnë nuk më pëlqejnë.
e kuptoni, është e njëjta situatë. Të gjitha rrotullohen rreth meje. Sepse dua që ato çfarë ndodhin të më kënaqin mua. Duke shtrembëruar atë çfarë tha më sipër, që thelbi i esenca e adhurimit, kush është qendra e fokusi i adhurimit, nuk është që ne të kënaqemi, jo që Perëndia nuk do që të kënaqemi, po të kënaqemi në të. Të kënaqemi në të, sepse në fakt kjo është tërësia e njeriu. Të gjej kënaqësinë në të, dhe të kënaqemi me krijuesin e tij në përjetësi. Thelbi i adhurimit, siç e pam, edhe më lart është Perëndia, thash, dhe lavdia e tij dhe reagimi ynë ndaj tij. Dhe jo përmbushja e nevojave tona emocionale. Që do thotë në këtë rast, nëse ky është adhurimi i vërtet, shkon kundra pikërisht kësaj kulture konsumatore. Dhe ka të bëjë me lavdërimin e emrit të tij të shenjtë. Pjesëmarrësi në adhurimin e përbashkët, atë që është i vërtet, reagon në mënyrë aktive ndaj lavdisë së Perëndisë me të gjithë qenien e tij, me zemër, mendje, forcë dhe me gjithë shpirtin e tij. Te psalmet që pam, te dy psalmet 95 dhe 96, Perëndia urdhëron që njerëzit të vinë fizikisht tek vendi i adhurimit të përbashkët. Le të shkojnë, Ejani, le të shkojnë. Ato na thrasin që t'i dërgojmë brit magazini atij. T'i këndojmë atij, të përkulemi para tij, të gjunjëzohemi para tij, t'i sjellim atij ofertat dhe të dridhemi para tij. Dhe të gjitha këto janë fizikisht. Perëndia kërkon që ne ta bëjmë këtë. Që do thotë, reagimi jon ndaj adhurimit të përbashkët kërkon pjesëmarrjen tonë fizike. Por nuk kërkon vetëm kaq. Kërkon edhe përfshirjen tonë shpirtërore. Ashtu si John Piper thotë, nëse realiteti i Perëndisë na shfaqet në fjalën e tij dhe në botën e tij, pra atë çfarë i ka krijuar, dhe ne nuk ndjejmë në zemrat tona as ndonjë pikëllim, apo dëshirë, apo shpresë, apo frikë, apo nderim, apo gëzim, falënderim, besim, atëherë ne duke përmbushur një detyrim mund të këndojmë, mund të lutemi, mund të veprojmë, se tu është ngrem duart, të përplasim duart, por kjo nuk do të ishte adhurim, ky nuk do të ishte adhurim i vërtet. Ne nuk mund të nderojmë Perëndinë nëse zemrat tona nuk janë afër tij, por janë larg tij. Është si efekti i pasqyrës, okay? Keni luajtur ndonjëherë me pasqyra, me të lëshuarit e dritave? Dita sotme është lazeri, por nuk është e njëjta ide. Drita që dielli shfaq, ti e merr dhe e transmeton diku. Dhe në fakt drita është po aq verbuese, po aq shkëlqyese sa si ta shohësh si thua diellin me sytë e tu. Dhe ky është koncepti i adhurimit. Ne kthejmë mbrapsht, lavdia e Perëndisë është shfaqur dhe ne reflektojmë, reagojmë ndaj kësaj lavdie në këtë mënyrë. Por mund të reflektojmë lavdinë e tij, ose mund ta kthejmë pasqyrën mbrapsht, në fakt asnjë lavdi nuk do të rrezatohet. Piper tregon një shembull lidhje me se si mund të bijem në një kurth lidhje me adhurimin, e cila është e tregon me një shembull me gruan e tij në përvjetorin e martesës, si thua është sikur tregon ai, ti blej të shoqes të mafila, mjaft të bukur, edhe shkon edhe i thot gëzuar përvjetorin e martesës. Dhe ajo patjetër, e kënaqur, e lumturuar,
reagon drejt tij dhe i thot, janë shumë të bukura, të mrekullueshme. Faleminderit. Dhe Piper mund përgjigjet. Nuk ka problem. Është detyra ime. Si mendoni që do ndihet e shoqja? Pra, nuk është që nuk është detyra jonë. Por nëse e shikojmë si detyrim adhurimin e Perëndisë në të njëjtën formë, trajtimin e siç Piper sugjeron që mund trajtohet bashkëshortja, ne e çderojmë Perëndinë. Është si ti thuash Perëndi, nuk gjej asnjë gëzim në të adhuruar ty. Por ti ke dhe urdhëruar dhe unë do ta bëj. Ky është çnderim ndaj Perëndisë. Nderim ndaj Perëndisë do të ishte që detyra të jetë gëzimi ynë. Është gëzimi im o Perëndi të të nderoj ty. Dhe ky duhet ishte reagimi i një pjesëmarrësi në adhurim. Pra me gjithë forcën e tij të përfshin pjesën fizike, me të gjithë zemrën, mendjen dhe shpirtin e tij, të cilë përfshin pjesën shpirtërore, dhe në fakt është gjithçka që ne jemi. Nuk kemi lënë asnjë gjë jashtë. Në të paraqitur para Perëndisë për të adhuruar atë, me të gjithë qenien tonë, ne adhurojmë këtë Perëndi i cili është i denjë të marrë lëvdimin tonë. Cilët janë elementet përbërës të adhurimit të përbashkët. Dhe janë 7 element. Kam nevojë, le t'i kujtojmë, ato ne i bëjmë çdo të diel, por do doja të shihni se sa ju do të arrini, sa do gjeni. Okej? Cilat janë disa nga elementet që ne bëjmë? Predikimi që po bëjmë tash është njëri prej tyre, okej? Fjala e Zotit pra. Lexohet edhe predikohet, ndahet. Tjetër? Leximi i fjalës është e njëjta gjë. Domethënë tjetër? Këndojmë Perëndisë dhe njëri tjetrit. Lutja. Tjetër? Jo, falënderimi. Oferta dhe të dhënit pra, të dhënit përpara Perëndisë, darka e Zotit, kur ne edhe pagëzimet që ne bëjmë, por janë 7. Nuk do t'i shkon në mendje që përgatitja për shërbesin e adhurimit është njëra prej tyre. Okej? Edhe nuk është që po e shpjegon sepse është urdhërimi në Bibël që dhe nëse ju kujtohet nga 10 vjetër ishte shumë e qartë se çfarë ku fillonte sabati, e cila fillonte që një ditë më përpara dhe çfarë ata duhet të përgatiteshin për sabatin, e cila ishte dita e pushimit. Por përgatitja për shërbesin e adhurimit të shëmbyrit ndaj njëri tjetrit është e dyta që ne nuk e përmendëm dhe gjithë të tjerat janë ato çfarë ne përmendëm. Ne nuk do arrim t'i shohim të gjitha sot sepse janë shumë, por do mundohemi të shikojmë 3 të parat. Shpresoj që do arrim të shohim 3 të parat. Le të fillojmë me të parën. Përgatitja për shërbesin e adhurimit. Do thotë që adhurimi i Perëndisë nuk fillon ditën në momentin që ne shfaqemi këtu të dielën. Adhurimi, përgatitja për shërbesin e adhurimit fillon jo në fakt një ditë më përpara. E dini çfarë? Gjithçka që ne bëjmë gjatë javës influencon se si adhurojmë Perëndinë të dielën. Qëndrimet tona dhe veprat tona gjatë javës do të kushtëzojnë edhe cilësinë e adhurimit të përbashkët, ditën kur ne mblidhemi me njëri tjetrin. Dhe ka Psalmi 15, Davidi ngre pyetjen, kush do të banojë në çadrën tënde, kush do të banojë në malin tënd të shenjtë? Edhe në fakt këto vargje referohen kryesisht shpëtimit ton personal dhe shenjtërimit ton, por shëmbëllimi i shenjtores, të cilin Davidi jep, domethënë në shenjtërorin tënde, e bën të zbatoshme edhe për atë çfarë ne po diskutojmë lidhje me adhurimin e përbashkët. Dhe pyetjes se kush është një adhurues i vërtet, Perëndia i përgjigjet kështu. Ai që ecën me ndeshmëri
dhe bën atë që është e drejtë dhe thotë të vërtetën që ka në zemër, që nuk shahet me gjuhën e tij, nuk i bën asnjë të keqë shokut të tij dhe nuk shpif të afërmin e tij. Në sytë e tij përçmohet njeriu pa vlerë, por ai ndërton ata që kanë frikë nga Zoti. Edhe sikur të jetë betuar në dëm të tij, ai nuk tërhiqet. Nuk i jep paratë të tij me kamat dhe nuk pranon dhurata kundër të pafajshmit. Ai që bën këto gjëra nuk do të hiqet kurrë. Pasazhi bën mjaft të qartë njëherë që cilësia jone e adhurimit të përbashkët, ditën e adhurimit, varet nga integriteti i jetëve tona gjatë javës. Po si mund ta përgatisim veten gjatë javës? Çfarë janë disa, si thua, gjëra praktike që ne duhet të bëjmë? Sepse le të fillojmë me gjëra që janë mjaft të prekshme, e cilat kanë të bëjnë me pjesën fizike. Domethënë, a mund vim se shfaqemi para Perëndis për gjumësh? A konsiderojmë nëse përpara kujt vim? Imagjinoni, domethënë, sigur të shfaqeni të tillë përpara shefit tuaj në punë. Ashtu siç Perëndia thot, siç thuhej tek ofertat që ju ofroni janë të qala, provoni të qoni tek qeveritarët tuaj. A do të pëlqejnë ato prej tyre? A do t'i pëlqejë Perëndia? A mund të vim të lodhur, ndoshta të pangrën, ndoshta si thua duke tërhequr zvarr këmbët tona përpara Perëndis? Që do thotë, duhet të marrim disa hapa të cilat përpara shkojnë në krevat herët dhe zgjohemi herët. Në mënyrë që të kemi kohë, domethënë të jemi të shplodhur dhe të kemi kohë që të përgatisim veten tonë për ardhjen në shërbes. Por patjetër që përfshin edhe anën shpirtërore, që do thotë, hebrejve na kujton që duhet të pastrojmë veten tona. Duhet të paraqitemi përpara Perëndis me këtë qëndrim, dhe jo thjesht të dielën. Por duhet të konsiderojmë, si thua, ndoshta dita e shtunë përpara, se paraqitemi ditën e dielë tek Perëndia, mund të jetë një kohë e mirë reflektimi për veten tonë se çfarë ka ndodhur gjatë javës. Për të konsideruar dhe për të konsideruar mëkatin tonë dhe për ta rrëfyer mëkatin tonë përpara Perëndis. Çfarë tjetër mund të bëjmë? Gjithashtu, Spurgeon na kujton lidhje me përgatitjen e zemrës. Nuk e di nëse është këtu ka mundësi që mos jetë. Duhet të ketë disa përgatitje të zemrës ndërsa vim për adhurimin e Perëndis. Pra po kalojmë tek ana shpirtërore, zemra, mendja, shpirti. Të konsiderojmë kush ai është në emrin të cilit jemi mbledhur dhe patjetër që nuk mund të nxitojmë pa i kaluar këto në përmendje. Konsideroni ato që ne shpallim se adhurojmë dhe nuk do nxitoni në prezencën e tij. Dhe ai merr një krahasim, ashtu si nxitojnë burrat për tek zjarri. Nuk e di, keni nxituar ndonjëherë për tek zjarri? Ka qenë ftohtë edhe për shkak të zjarrit që keni parë, keni vajtur pa teklif, domethënë, me gjithë ditën që jo, nuk mund të shkojmë në këtë formë. Do të konsiderojmë se kush është Perëndia përpara se t'i afrohemi, ashtu siç u këshillua Mojsiu që të ishte sandale sepse vendi ku qëndronte ishte i shenjtë. Nuk mund të presim që të përfitojmë shumë në qoftë se sjellim me veten një mendje me mendime që nuk kanë të bëjnë me mbretërinë e Perëndis, nuk kanë të bëjnë me fjalën e Perëndis. Çfarë po mendoni pikërisht tani? Nuk mund të vim përpara Perëndis me një zemër e cila është mbushur me kotësi, me dëshira të cilat edhe një herë Perëndia lihet jashtë tabloje. Perëndia nuk është aty. Në qoftë se jemi plot me marrëzi, ka mundësi që e vërteta e Perëndis, të cilën shkojmë për të marrë, mund të mos zërë vend në zemrat tona sepse nuk mund të penetrojë për shkak të kotësisë që gjendet në zemrat tona, për shkak të mendimeve boshe që janë në mendjen tonë. Gjithashtu duhet të konsiderojmë
vëllezërit dhe motrat, sepse Mateu na kujton nëse një vëlla ose një motër ka diçka kundër teje, lëre ofertën. Dhe nxitja është pikërisht sot. Mund të jetë dikush që është këtu ose s'është këtu, domethënë a është diçka që keni kundër një vllai ose një motër, ose që ai ka jeni në dini që ai ka ndaj jush, dhe nuk jeni duke bërë asnjë gjë rreth kësaj. Por paraqiteni përpara Perëndisë sikur gjithçka është në rregull. Nuk mundet. Sfida juaj personale mund të jetë ndryshme në lidhje me këtë. Por çfarë do bëni rreth kësaj është pyetja. Çfarë do bëni rreth se tu është për të ndryshuar në mënyrë që zemra juaj të jetë e drejtë përpara Perëndisë. Elementi i dytë, dhe ka rrezik që nuk do ta kalojmë tek elementi i tretë, sepse është pak më i gjatë. Ka të bëjë me shërbimin ndaj njëri tjetrit. Është e qartë që shërbesa e adhurimit nuk është vendi më i përshtatshëm për si thua krijosh një marrëdhënie intime me njëri tjetrin. Kesh mundësi të kalosh kohë e cila është cilësore edhe të mos ndërpritesh nga të tjerët. Në fakt nuk e ke këtë mundësi, sepse kërkojnë që të bëhen gjëra rreth rrotullit. Por shërbesa përbashkët është një mundësi mjaft e mirë për neve që t'i shërbejmë njëri tjetrit, duke përdorur dhuntit që Perëndia na ka dhënë. Edhe tek e para Korintësve kapitulli 12 cilëson disa dhunti me cilën ne mund t'i shërbejmë njëri tjetrit. Dhe janë pikërisht dy të para që janë ne mund ushtrojmë dhuntin e ndihmës. E konsideroni se çfarë duhet në shërbesën e adhurimit në mënyrë që çdo gjë të shkojë mirë. Keni menduar ndonjëherë? Keni konsideruar se si ju mund të ndihmoni në mënyrë që shërbesa e adhurimit të shkojë siç duhet? Çfarë do thotë? E para, duhet jeni këtu fizikisht. Mund të ndihmoni edhe jo fizikisht, sepse ka edhe gjëra të tjera që janë, është e dyta e administrimit, duke përgatitur gjërat që më përpara, por kemi nevojë që të gjithë të paraqitemi me këtë qëndrim ku shërbesa e adhurimit është. Që do thotë, të gjithë duhet të jemi këtu dhe duhet të jemi pak më herët se sa shërbesa fillon. Duhet thotë që gjithë secili prej nesh ka këtë qëndrim. Çfarë mund të bëj unë? Si mund të shërbej unë? Dhe patjetër që Perëndia ka dhënë disa, të gjithë mund ndihmojmë, është mos e qartë, disa që mund të administrojnë, që kanë mundin e të organizuarit, në lidhje me gjërat që duhet të ndodhin, disa, si thua, organizojnë sallën, disa e bëjnë atë gati që më përpara, dhe patjetër që jemi falënderues. Disa vinë më përpara, përgatisin buletinet që ju merrni, dhe gjërat që duhen, kafja duhet të jetë gati. Disa vinë dhe luten që më përpara, në mënyrë që Perëndia të tregojë hir, të ketë mëshirë ndaj nesh që shërbesa jonë të jetë e pëlqyeshme përpara Tij. Por thirrja është për gjithë secilin prej nesh, sepse e dim që ka raste kur nuk përfshihemi në këtë. Shpresoj që të jetë të jeni duke u bindur në lidhje me këtë që të adhurosh Perëndinë në një shërbesë të përbashkët do të thotë të jesh pjesë e saj. Tham, jo si konsumator, jo si diçka që ti vjen këtu për t'u shërbyer dhe merr diçka. Sepse çfarë mund të ndodhë në fakt dhe me këtë do ta mbyll. Po shpresoj që të bëj edhe tretën, por do t'i në një predikim tjetër mund të vazhdojmë me
pjesën tjetër. Çfarë do të humbisja në qofse nuk do të isha pjesë e adhurimit përbashkët? Keni menduar ndonjëherë? Ose ndoshta e keni përjetuar? Çfarë humbisni kur nuk jeni pjesë e adhurimit përbashkët? Do të humbisni pikërisht këtë mundësi për të shërbyer, për të shërbyer njëri tjetrit. Për shkak të dashurisë që keni ndaj Perëndisë. Do të humbisin mundësinë për të rritur në fjalën e Zotit. Por më shumë se çdo tjetër do të humbisin mundësinë për të sjell atij lavdi. Sepse siç e kemi thënë, adhurimi nuk është rreth me. Adhurimi nuk është rreth secilit prej nesh. Por është rreth Perëndisë. Në qofse e shoh adhurimin si diçka që ekziston për të mirën time, nuk ka problem gazet. Në qofse e shoh adhurimin si diçka që ekziston për të mirën time dhe për kënaqësinë time, është e lehtë që të mirëni një ditë pushim edhe mos vini fare. Okej? Sepse nuk keni shumë për të humbur. Në fakt, po mendoni që kënaqësia që mund të merrni diku tjetër mund të jetë më e madhe se sa këtu. Por edhe një herë, nëse po mendojmë që adhurimi është rreth me, rreth kënaqësive të mia. Por kur unë vi për të sjellë lavdi Perëndisë, kuptoj që asnjë tjetër, dhe një herë, asnjë tjetër nuk mund të zërë vendin tim. Sepse Perëndia po pret prej meje që të ngrej lart duart e mia, t'i këndoj atij me gjithë fuqinë që kam, të ngrej lart zërin tim. Dhe askush nuk mund ta marrë këtë. Nuk mund të zërë vendin tim. Dhe në fakt është kjo çfarë do doja të bëja dhe këtë po humbas nëse nuk marr pjesë në adhurimin e përbashkët. Dhe së motra shpresoj që Perëndia ju flet në anë fjalës tim. Edhe një herë, a ka diçka që duhet ndryshuar në kishën tonë, në neve personalisht? Patjetër që ka. Ndërsa folëm lidhje me adhurimin, pyetja është a ka diçka që duhet ndryshuar me përqasjen tuaj ndaj adhurimit të përbashkët. Mënyrën se si shikoni Perëndinë, mënyrën se si përgatiteni për këtë adhurim dhe duke parë se çfarë mund të humbasim në fakt në qoftë lëm pas dore këtë adhurim që Perëndia pret prej nesh. Le të shkojmë para Tij. O Perëndinë, nuk kemi fjalë për të përshkruar sot Perëndinë. Atë çfarë ndihem sot Perëndinë në prezencën tënde, edhe atë çfarë Ti ke përmbushur për neve, o Zot. Është e mrekullueshme. Si mundet që një Perëndi, krijuesi i gjithçkaje, mbajtësi i gjithçkaje, një Perëndi i cili flet dhe gjërat vijnë në ekzistencë. Ai që është i plotfuqishëm, ai që është gjithdijshëm, ai që është sovrani, si mundet një Perëndi që të hedhë dhe shikimin e Tij ndaj që secilit prej nesh. Edhe na doj me një dashuri e cila është, Zot, e pa tregueshme. O Zot, nëse kemi përjetuar pikërisht shpëtimin prej Teje, nëse marrëdhënia që ne kemi me Ty, Zot Perëndi, është ajo çfarë na përmbush neve, Zot Perëndi, dhe asnjë gjë tjetër në fakt nuk i ofrohet. Në qoftë se themi që Perëndia është i tillë, Ti je i tillë. Pse o Perëndi? Pse shkojmë duke tërhequr zvarr këmbët tona ndërsa vim tek Ti o Perëndi? Pse dëshirojmë gjëra që nuk janë sipas fjalës Tënde o Perëndi në zemrat tona? O Zot, ki mëshirë për ne. Edhe le të konsiderojmë fjalën Tënde sot.
Dhe le të kryej ajo në zemrat tona një vepër të mrekullueshme, që të mund të kthehemi tek burimi I jetës, që të pim pikërisht nga ky burim, I cili është vetë jeta. Që të gjitha burimet e tjera Zot Perëndi janë të turbulla, janë të trazuara, nuk na kënaqin dhe nuk e dim Zot Perëndi pse vazhdojmë të nxitojmë pas tyre. Ku mund të shkojmë tjetër? Tha Pietri, ti ke fjalët të jetës. Tek ty, o Zot Perëndi, do vim. Lutemi që të përkushtohemi që të vim tek ty çdo ditë. Lutemi që fjala jote ka zënë vend edhe do të na ndryshojë për lavdinë tënde, o Perëndi, për cilën edhe lutemi. Dhe bekojmë emrin tënd, I bekuar që është I, Zot. Amen. Amen.